Shumë prej këtyre studentëve një muaj më parë ishin në radhët e para të protestës. Dikush stodhi muzikën e një lëvizjeje, e një tjetër shprehjet apo imazhet që kundërshtonin tarifat dhe ligjin e arsimit. Sot në këtë universitet, gjithçka i është kthyer normalitetit. Tani ka filluar normalisht mësimi? Po, ka filluar normalisht. Ka nga mungesa. Pa mungesa. Pa marrin e mungesa, po. Unë di që s'kan marrë mungesa. Në klasën time nuk ka asnjë student që bojkoton, janë gjithë në mësim për shkak se pezullon me mungesa. Unë në klasës time i kam në klasë, ja shoku tjetër po mpret, aty jemi gjithë në mësim. Sa po ruam? S'kisha mësim? Janë bojkotuar orët? Jo. Në klasën tënde vinë gjithë? Po. Merren mungesa? Jo. Studentët e artit vijnë normalisht mësimin, edhe ata që ishin për ditë të tëra me turmën. Si e shihni bojkotin? Pa rëndësishëm deri diku, po kanë kërkesat e tyre, unë jam i kënaq për veten time. Pse u tërhoqe ti nga protesta? Bëri isha më shumë për të mbështet shokët e shoqët. U vak shumë, nuk është sa vetëm mundore, kupton? Jo, nuk kam hequr dorë, thjesht po pres që të shikojnë si do shkojnë gjërat. Mendoj se është thirrur në një çështje politike. Kish mendimin, nuk e di. Të gjithë pranojnë një zëri se pedagogët nuk kanë ndërhyrë në vendimin e tyre. Jo, në asnjë thirrje. Jo, ka qenë në kanal të lirë. Thjesht na kanë thënë bëni atë që mendoni është më mirë për ju. Në këtë universitet, të gjithë studentë dhe pedagog përpiqen të mos humbasin së paku orët e praktikave në sallat e muzikës apo ateljet e pikturës.